Me rastin e 20 vjetorit të festivalit, Loja Festi do të mbahet në Durrës, me datë 14, 15 dhe 16 tetor. Në këtë festival për herë të parë do të marrin pjesë edhe grupi i fëmijëve ansamblit për këngë dhe valle Xheladin Zeqiri. Marrin pjesë me një kolazh të valleve që janë paraprgatitur në përkujdesin e tre koreografëve të ansamblit Xheladin Zeqiri nga Tetova, si Remzim Atoshi, Shpëtim Kuqi dhe Tajedin Sinani. Festivali Loja Fest këtë vit do tjetë me karakter garues, nga ansambli këngve dhe valeve Xheladin Zeqiri. Në këtë festival do të marrin pjesë 7 çifte, me nga 10 valtar. Para prakish janë bërë të gjitha para përgatitje të nevojshme profesionale, ku koreografët e sipër përmendur në vazhdimësi kanë punuar me valtarët e rinj që grupi i fëmijëve të Xheladin Zeqirit të përfaqësoj Tetovën denjësisht me paraqitjen më të mirë të mundshme në këtë festival. Dhe sigurisht, meqense festivali është me karakter garues, nga ky festival fëmijët e ansamblit Xheladin Zeqiri të kthehen edhe me një çmim. Ndryshe për pjesëmarrjen e grupit të fëmijëve Xheladin Zeqiri nga Tetova në festivalin Loja të Durrësit, një kontribut jashtëzakonisht të madh ka dhënë edhe kryetari i ansamblit të këngëve dhe valleve Xheladin Zeqiri, Jeton Pustina, komune e Tetovës, si dhe prindërit e fëmijëve garues.